Adrianet vion të sill në fokus situatën e aplikimit për pasaport në qytetin e Durrësit. Ambientet e zyrës së aplikimit janë të imbushura me njerëz të cilët kanë ditë që presin në rrallë. Ata vinë që në orët e para të mëngjesit dhe largohen vonë në darkë, por përsëri nuk arrin të mbarojnë punë. Fluksi i emigrantëve dhe rritja e popullsisë ka shtuar ndjeshëm kërkesën për pajisje me këto dokumente. Ata janë të detyruar të presin në rrallë të gjatë, pa mbaruar punë në kohë. E gjithë kjo kërkesë përballet me një zyrë të vetme shërbimi. Kjo i detyron qytetarët të presin me ditë, edhe pse shprehen se të gjithë kanë paguar kuponin për 180.000 lekësh të vjetra për të marrë dokumentet për 3 ditë, por pritja e gjatë për të aplikuar e bën të kotë pagesën e këtij kuponi për ta. Pritja në këto sportele bëhet tepër e vështirë edhe për shkak të temperaturave të larta, veçanërisht për nënat dhe fëmijët e vegjël. Fjalët janë të tepërta, pasi reagimi i revoltuar i qytetarëve e tregon mjaft mirë realitetin e hidhur. Deri par ditë. Deri. Sot edhe par ditë janë 3 ditë. Pasaporta paguhet 180 euro për me marr 3 ditë. Ne kemi 3 ditë të pritim piacale. Pa i sportel vetëm, janë 700 persona që presin. Ska në rrugë zi dhe ma të shkath. Paguim edhe 300 euro, 400 euro, 500 euro të mërën për shëpore dhe t'ikim. Se s'du në t'humim vendet e punës. 3 dit. Probleme këtu është rrëmuj që s'merët vesht, i parit dyti. Këtu kush është kush hudhë lek, këllë. Për fëmijit. Po, të shpejtu edhe 180 lek për... Të gjithë për shpejtu me janë, po të bëni 180 lek për 3 ditë, kemi nga 4-5 ditë që rrimë tu. Kapi një sportel më të e për të në animojnë. E sportelve dhe e gjithë bashkisë, që është kjo? O, shumë e exageru me kjo, i diçka ati që nuk më rrinë asë njoni me arritë këtë punë. Ne vim nga kruja, e ditë e 4 që visot, i shire 80.000 lek i kam pakujt për 3.000, kam pakujt 570 me gjithë që dojnë kartat e identitetit. 570.000 lek, a vash parti se nuk vim vetë me pakujt lek për poplin tonë, për shtetin tonë. Hapni ma shumë sportele, nuk kërkëm asë i gjohë. Nga ditë a hanë dhe i sotë. Nga ditë anë kam aplikut, ditë anë anë, kam marru punë tjetë se nuk i kishë pru policia letrat, kam shkur qak, i kam marë, i kam pru, prapë nuk marën punë. Pagujmë lek, du vra njëri me tjetërin. Ne du më hapë një sportele sa më shumë. Qytetarët shprehen se kjo situatë përsëritet në çdo verë si dhe gjatë festave të fund vitit. Të pakënaqur me shërbimin që ofrohet nga vendi i tyre, ata tregojnë haptazi dobësi dhe kurse si nuk do donin të vinin përsëri për të provuar të njëjtën gjë.